Omer ibn Khattabi radiallahu anhu. Pa një njeri i cili kish ul kokën. Hecë të rrugës me kokë ullur. Qka i tha Omeri radiallahu ta'ala anhu? Tha ngrit e kokën. Rrit e kokën nga se devot shmëria nuk ashtë në qafë. Po devot shmëria ashtë në zemër. Pra ka njerës të cilët e ngritin kokën, një po zemërët i kanë të shëndosha me Allahun. Ka njerës të cilët trekojnë asketizëm. Ka njerës të cilët tregojnë modesti në pamjen e jashtme, mirë po e gjithë dunjojën e kanë në zemërët e tyre. Pra atë Ibn Gjozi tha, nuk ashtë asketizëm që të vesh një petk dy dirhem, as në zemërën ta kesh dashurin e 5 dirhemve. Nga se Allahu Azza wa Jalla shiqon zemrat. Para ta dhe Ebu Umam el Bahiliu, po një njeri që çante në xhamin, deri sa ngriti zonin, ju afru Ebu Umam el Bahili dhe tha, sa më pëlqen kjo vepër, kishte qenë në errësirë dhe në shtëpinë tënde. Kështu se lefët, të parët tonë kuptuan saktësisht se si duhet të krijet ibadeti që të jetë i pranuar të Allahu Azza wa Jall. A dini përse? Nga se Allahu Azza wa Jall ka zbrit një ajet në Kurani Kerim që shpeshherë sahabët kure kanë ledzu këtë ajet kanë qajtë. Cili kështë? Cili ajet është ki? Këja jetë gjindet në suratul Furqan që Allahu Azza wa Jalla thot në këta jetë wa qadimna ila ma amilu min amel fa gjallnahu hebaen men thura. Në ditën e gjikimit ja prezentojmë veprat madhështore të tjere para atyre sa kodrat e pastaj Allahu Azza wa Jalla ja ban plun dhe nuk ja pranon veprat atyre. Për këtë transmeton nga Ali ibn Abi Talib radiallahu ta'ala an, i cili përpiqet që të na njofton me cilësit apo shenjat e ati që i ka veprat jo për Allahu Azza wa Jalla. Dhe thotë, shenjat e ati që nuk i krin veprën për Allahun Azza wa Jall është, kur është në veçmi, bëhet për tacë. Ndërsa në prezencën e njerëzve, është aktiv. Shton veprat nëse falemderojnë dhe lavdrojnë njerëzit, brengoset fort nëse njerëzit nuk e falemderojnë apo nuk e lavdrojnë. Omer ibn Khattabi radiallahu an, me shtagën e ti jam shën një njeriut e pastaj kërkon halalëk prej ati. Kërkon që ta falë Omer ibn Khattabin për gabimin që e boni. E njeri, i kthehet Omer ibn Khattabit dhe i thot, ta kam bon halal, ta kam falë, për Allahun dhe për ty. E Omer ibn Khattabi radiallahu an, tha ja falma për mu, ja për Allahun, mos u mban shok me Allahun. Tha e kam fal vetëm për Allahun. Tha të lumë se të Allahu e kesh përblimin për veprën që e bane. Fodhejl ibn Iyadi na tregon për të parët ton, të cilët thot, krishin veprat dhe kishin dëshirë të lavdrohen. Ndërsa Fudejl ibn Iyadi përshkun kohën e ti dhe thot, tash hasmi njerët të cilët kanë të shirë të lavdrohen për punën e pakrijer. Ja, Eba Ali, ti fletë për kohën tonë, valë, qka të flasmi ne për kohën tonë? Njerëzit krishin veprat dhe kishin dëshirë të lavdrohen.
Ndërsa, Fodhel ibn Iyad përshkon zamanin e tij, kohën e tij, dhe thotë, hasmi njerëz të cilët kanë dëshirë të lavdrohen për punën e pakryer. Çka të flasmi ne për zamanin, për kohën tonë? Allahu Azza wa Jalla na i përmirësoft zemrat. Allahu na ringjall sinqeritetin në zemrat tona. Lusim Allahun Azza wa Jalla që Allahu Azza wa Jalla të na ban prej atinëve të cilët kanë kujdes nga si e faqësia. E cili prej nesh përshpëton nga si e faqësia.